Lindsey Graham përfaqëson tipin klasik të politikanit të kësaj aleance të pashenjtë. Vazhdon Asmar, një politikan, fjalët dhe votat e cilit i japin përparësi fitimeve të industrisë së luftës dhe ambicieve ekspansioniste të një shteti të huaj, Izraelit, mbi mirëqenien e popullit amerikan që financon gjithçka me taksat e tij. Kjo nuk është një akuzë pa bazë. Gjurmët financiare që lidhin Grahamin me makinerinë e vdekjes janë të dokumentuara qartë që nga viti 2018 fushatat e tij elektorale kanë marrë të paktën $2.1 milion drejt për drejt nga korporatat e industrisë së mbrojtjes, kompani aksionet e cilave rriten sa herë që bie një bombë apo përshkallëzohet një konflikt. Kësaj shtohen edhe milionat që rrjedhin nga lobet sioniste izraelite, veçanërisht nga AIPAC. Këto fonde bëjnë që Graham të përfaqësojë jo popullin e Karolinës së Jugut, por një elitë lagmitare që përfiton nga vazhdimi i luftrave dhe konflikteve, veçanërisht në lindjen e mesme, ku çdo shpërthim përkthehet në fitim për aksionarët.